Ka thënë alejhi salatu ve selam, ka thënë Zoti i Madh tebareke ve teala, pasha krenarinë time, nuk ja bashkoj robit tim dy siguria edhe dy friga. Nëse robi rri rahat në dunja, kur t'i mledhi ditën e kiametit njerëzit ka me e tut. E nëse më tutët në dunja, pasha krenarinë time nuk e la mu tut në ahiret. Allah na boftë këtij grupit t'dytë Që tutën dunja, vëllezër, a dunjaja kalon shpejt. A dunjaja, vëllezër, kalon shpejt. Vdekja e nja sebebe të ndryshme. A pi gripit, a pi covidit, a pi kancerit, a pi luftës, a pi ditës, a pi ndeshjes. A tu nejt, a tu flet, a tu lëviz, a në aeroplan, a në tren, a në deti, dikun ki me dek. Njerëzit vdesin për dit. Vdekja a nja, sebebet janë ndryshme. Patjetër ki me ardhë te ajo. Sa shpejt kalon dunjaja. Andaj shiko, ku krahasohen këto ditë të frigës me ato ditë ku s'përfundojnë atje. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala, nëse tutët në dunja, pasha krenarinë time nuk e tuti në ahiret.